Iniciativa qytetare për shënimin e 50 vjetorit të demonstratave të vitit 1968 në Tetov njofton opinionin se nesër dita e mërkurë, në varezat e qytetit me fillim në orën 13, do të bëhen homazhe tek vari i Faik Mustafës Daci me rastin e një vjetorit të vdekjes së tij. Faik Mustafa Daci ishte njëri ndër organizatorët e demonstratave të vitit 1968, i cili së bashku me shumë veprimtarë të tjerë, i dhan kuptim dhe dinjitet lirie kësaj ngjarje që reflektoi vetëdije dhe përkushtim në jetën kombëtare të shqiptarëve në Maqedoni. Ky homazh për personalitetin dhe figurën markante të Faik Mustafa Dacit bëhet në kuadër të projektit për shënimin e këtij përvjetori jubilar, i cili do të pasohet edhe me shumë ngjarje tjera gjatë tërë këtij viti. Shënimi i këtij përvjetori është menduar të jetë një përkujtesë gjithëpërfshirëse për të gjithë ata që ishin pjesë në kësaj ngjarje madhore kombëtare, thuhet në njoftimin lëshuar nga iniciativa qytetare për shënimin e demonstratave të vitit 1968.